Jemi rithyer në studio po ndiqni Euronews Now. Suedia dhe Finlanda pritet të bashkohen Aleancës Atlantikut të Veriut pas një kohe të gjatë neutraliteti për shkak të pushtimit të Ukrainës nga ana e Rusisë të sulmeve që janë zhvilluar atje. Të dy vendet kanë vendosur të thyen neutralitetin dhe të bashkohen Aleancës Atlantikut të Veriut, por duket se një pengesë tani për tani është Turqia. Por çfarë e shtyn Turqinë të kundërshtojë antarësimin e këtyre dy vendeve? Për këtë do të flasim në vim me Abdulvehape Jupin, gazetar në Turqi. Zotë Jupi, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit. Pse ky qëndrim kaq strikt dhe i prerë i Turqisë? Çfarë ka ndodhur në marrëdhëniet me mes Turqisë dhe Suedisë e Finlandës? Domthonë, vetë kuptojmë për këtë dimensione të mënyrave, sa të bëjë me qëndrimin e Turqisë, domthonë në rreth çështjes, domthonë e fakt qëndrimin e këtyre vendeve, qarshi organizatës terroriste, domthonë PKK është e njohur organizatë terroriste, nga Turqia, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe nga Bashkimi Evropian. Dhe veprimtaria e lirshme e kësaj organizate në këto dy vende, domthonë në Skandinave, veçanërisht në Suedi, domthonë këtu edhe baza e saj është atje. Dhe veprimtaria e lirshme dhe në fakt përkrahja edhe organizative, por edhe financiare, domthonë që vazhdimisht po i bën Suedia kësaj organizate, terroriste e cila për 4 për mbi 40 vite domthonë ka vepruar në Turqi dhe mbi gjatë këtyre 40 viteve mbi 50.000 qytetarë të Turqisë janë vrarë nga këtë organizatë terroriste. Është një çështje pastë, domethënë e sigurisë kombëtare turke, dhe kjo është linja e kuqe për Turqinë, domethënë në raport me këto dy vende. Dhe sigurisht që rrugdalje ka nga kjo, është në kërkesa të Turqisë është që të ndërpritet veprimtaria e kësaj organizate, domethënë sa më shpejt që të mundur, dhe të ekstradohen ata persona që Turqia i kërkon nga këto dy vende, dhe më njëherë do jetë të pranuar në organizatë. Në për media të paktën është cituar një deklarat e presidentit turk, i cili refuzon delegacione nga Finlanda dhe Suedia për bisedime. Nuk e di sa e vërtet është dhe nëse nuk bisedohet, si do të bie dakord? Qëndrimi i Turqisë është vërtet i qartë në këtë aspekt. Do kërkesa e presidentit Erdogan që thotë që mos të vinë dëmanën, është në kuptimin e asaj që dihet çfarë të bëjnë. Është vetëm dorëzimi e ekstradimi i këtyre terroristëve në Turqi dhe dëmanën ndërprerje e veprimtarisë së tyre në Suedi dhe në Finland. Në momentin që bëhet kjo, dëmanën si që negociata nuk ka fare hapësirë për negociata, por drejt për drejt do i jepë drita e gjelbër për antarësim të për të fëqicim të cilë dy organizatë. Pra, në këtë kuptim është. Pra, nuk është se është ndonjë loje dyfisht e Turqisë edhe në kratë të Rusisë në këtë moment? Është strikt çështja e kësaj organizate? Po, është strikt, më në pasë të qështje e sigurisë kombëtare, më në të Turqisë është e pasë, në këtë aspekt për atë që i përmenda pak më herët, përshkak se është vërtet edhe til e dizajnuar edhe nga Shqipa, edhe nga Bashkimi Evropian, dhe duanën dhe përkaria e saj e lishme, dhe kjo nuk është tani, në ka vite më ratë që e kërton nga këtë shtete që të dalen dhe përkarin e saj të lije, duanën në këto vende, e cilat janë në familje dhe burimi financimit, që ata gjatë dy vitit të bojnë, duanën pasuri dhe nga oje që e përën, nga në të në shtetërore, por vjetë një fili që edhe një nga një kryesore të linjës të drogës, më në të pasarë që i bënde në Suedi dhe në gjithi në Bashkimin Evropian, dhe ata të pola i dërgojnë në kësa organizatës që përën në vrasin e civilve dhe në disensit të kretarëve të të gjatë dhe të gjatë dhe të fundit. Pra është pasër që të të fundit, dhe farë në të dvoj që të me Rusin, për shkak se Turkia është në të mire, është dhe edhe iniciatur kërësor për zhjerimin e bashkimit e NATO. Në Kosovë, për shumë është nga promotorë kryesor të zgjerimit NATO-s në Kosovë, të nënën Bosnia, Herzegovina, Gjergji, por edhe Ukrajines dhe sigurisht të dëmënë të Skandinave. Dhe s'ka qirë të këtë të vendë mos tjenë, në rastëve të mdërëtën të ndalin aktivitet e kësa organizatë të rrujt. Ka dërzuar ndo një list Turqia të këtyre personave apo me si përmarje që ata kanë në Suedi dhe në Finland në të shkuarën dhe
si ka qenë reagimi i Suedisë dhe Finlandës për këtë çështje në të shkuarën, them. Po, vazhdimisht, po të tërë pak më herë dhe më herë, do më nështë qështja e përkrahje se kësa organizatës terroristë në përshë sot. Pra, sot bjen në rendite për shkak se ata bëjnë aplikim për antarësim në NATO dhe Turqia e ka tani shfrizon rastin, se nuk ka pas më në mundësi tjetër që të bënë këtë, por sigurisht që ka dërduar edhe listat e antarëve dhe më të PKK-s, por edhe të fetot për mire. Por edhe nga ana tjetër, domethënë kanë qenë mjaft shpeshta dhe akuzimet njëra tjetrës gjatë viteve të katërta të fundit, pra në këtë rast, edhe rasti i konkret të kritikës në 2019, kur Turqia fillon operacionin e saj ushtarak në Siri, domethënë Finlanda dhe teknikisht, domethënë teknikisht për këtë Siria, mjaft ashtë për reagon të saj, edhe duke i vendosur edhe sanksione, domethënë, disa armatime, dhe nga atëherë edhe më tepër janë përkësuar dhe mënën raportet me zi vendeve, shka që dhe mënën kjo është, pasë është kjo organizat, dhe të jashtë kësaj nuk duket të mënën të një masë marveshje. Pritë të ketë ndo një negociat, ndo një diskutim mes Turqisë, flitet se është futur në lojë dhe janë futur dhe shtetet e bashkuarat Amerikës për të ndërmjetësuar, për të negociuar mes Turqisë dhe Finlandës dhe Suedisë. Po, gjithsesi, do negociata vetëm se kanë filluar, ministri i jashtëm i Turqisë është në Sheba dhe tani pas të takohet me Blinken, tani të në tjashme, për punë të jashtme, dhe sigurisht që do të diskutohet kjo çështje edhe Bidenin, që pa në merë me presidentet e Finlandës dhe Suedisë pas pak, pra është një çështje stresore në përkombëtarin, për njëre dhe brenda NATO, ose por sigurisht që duanën për të avancu në negociata, këtë duhet të të këpër një pitnisje. Pitnisje është qështë sigurisht e teritorialit e Turqisë, duanën. Dhe kjo nuk është qështë e Turqisë. Vetëm që duhet të në tërpitit, duanën, kjo të tërpitit e gjithme e këtë organizatë, dhe të ekspedonë ata të qëtër të në Turqia, dhe në fundër të në sigurisht që do mërë dritën e gjelë për për këtu, më në vlenë të këtë që taj, në që Finlanda duke se shumë e afer dhe shumë e afer në pak të këtim, dhe ka një variant që Finlanda të merë fillimisht më në bëjtë në pare në afer, por Suedia të përmëvon të të tonë në të të kërkesa të këtë, që vetëm një nga variant që të shohim në vazhdim. Pa, të falenderoj shumë që ishe me ne. Falenderoj të ashtë të dhjetë.